nga shkodimet e komunikimeve të platformave të pra nga Parisi sërish. Sigurisht. Dhe aty janë të gjitha komunikimet. Ka shkuar aty për shkakun e veprimtaria dhe objekti kriminal që ndodh është në qytetin italian dhe ka ardhur në Shqipëri. Tani, një pyetje thelbësore dhe e rëndësishme mendoj unë, ndoshta më e rëndësishme është ajo që ka ndikuar këta në zgjedhjet e 11 majit. Unë them që çdo kush që ka para në këtë vend ka ndikuar në zgjedhjet e 11 majit, sepse po të themi ne të dy sot, po ka ndikuar, unë duhet të të jap prova aty si ka ndikuar. Ndërkohë, ke sigurt që do ta bëj këtë pyetje, ku i ke provat në këtë tavolinë, në këtë emision? Pa diskutim që çdo gjë i thotë edhe e provondi këtë po të shkojnë në gjykat, se ato çojnë emisionin në gjykat. Si e provondi? Kjo është pyetja. Dhe në dosjen e Timorit këtu nuk ka absolutisht asnjë element si ky grup kriminal, të themi, për të cilën ta ketë përfshirë në Atëherë pse i bën akuzat opozita? Si dhe të thash, opozita është në drejtën e vet për të bërë politikë nga mëngjesi deri në darkët. Në qoftë se opozita ka ndonjë gjë që në gjykimin tim duhet të ndryshojë, sepse të mos reflektohet më me numrin e votuesve, edhe opozitës i ka ardhur koha të bëhet e besueshme, në qoftë se do të ketë kredibilitet. Nëse do të vazhdojë me akuza, është në biznes të saj. Por, më vetëm le të them. Po, patjetër. Mos harrojmë se më pyete si ndikon. Mos harrojmë kemi të bëjmë me biznese. Kemi të bëjmë me njerëzit. Shqipëria unë mbret shumë në për Shqipëri, shkoj shumë në për ngjarje apo gjithmonë përpiqem që në një çështje të caktuar me të cilën duhet të raportoj gjithmonë të shkojnë në vend. Shqipëria nuk është ai vendi i cili bërtet rrugëve të Tiranës. Nuk është ai luksi të cilët ngrihet në përkulla. Shqipëria është një realitet tjetër. Janë njerëz në nevojë, janë njerëz të themi pjesa më e madhe e tyre të cilët nuk sigurojnë përditshmërisht. Për fat të keq, po ke një zgjidhje, në qoftë se ti do të jetosh mirë, duhet të përfundosh në durjet e krimit. Por bizneset edhe diktojnë votat. Linda, si e pat ju deklaratën e zotit Dumani që thaj që nuk ka interferim nga hetimi që ka kryer SPAK me agendën e 11 majit pra të zgjedhjeve? Mund të jetë e vërtet sepse hetimet, si edhe të thash, nuk i ka kryer SPAK në gjykimin tim. Hetimet po, janë realizuar, si të themi, shkodimet që janë bërë në Paris, hetimet e kryer nga pjesa italiane, sigurisht dhe SPAK ka rolin e vetë, sepse në fundet mos harrojmë, kemi edhe 2 dëshmitar të drejtësisë, të cilët edhe ata ka një rol të konsiderueshëm pozitiv, por prap çdo dëshmi e tyre duhet marrë në konsiderat dhe në të themi, duhet marrë në të penduarit e ke fjalën? Për të penduarit e drejtësisë. Po, kemi 3 gjithsej. 3? Kush janë? Kemi zotin Nureddin Dumani, janë dhe 2 tjerë të kërkoj prapë ndjes me emrat. Po, Nureddin Dumani është ai më kryesor. Në çështjen kryesore me të cilën ne flasim, ka nisur nga zoti, ka nisur nga i penduar i drejtësisë Nureddin Dumani. Megjithatë, Land, po të lexosh edhe dosjen ose dëshminë e tij. Po të themi ka ca bëshllëqe që ndoshta këtu do jetë sfida e prokurorisë. Për t'i provuar në gjykat? Po. Për t'i shndërruar në prova? Tani këtu të prova, se mos më kaloj, se ju përmendet atë të SKAJ-s disa herë. Unë kisha të renditur ande nga fundi, po ajo është thelbësore. Vendimi i gjykatës kushtetuese për ta kthyer në provë, si është për mendimin tënd? Shumë pozitive, bile do ishte negative, domethënë këtë vend. Nëse do ishte kundër, thotë do ishte zhbërë gjithçka. Unë nuk e di më a do kishim, domethënë a do besoni më te legitimiteti i organeve legjizlatuese, në qoftë se thërmohet drejtësia. Atëherë prap ajo do ishte edhe mos harrojmë. Për këtë vendim ka pasur, të themi, ka pasur shumë zhurmë, ka pasur shumë interferime, ka pasur shumë çështje të debatueshme dhe e kam ndjekur me interes të madh gjithë procesin që ka shkuar në gjykatën kushtetuese, sepse një problematikë e tillë nuk ka qenë në vendet e tjera të Bashkimit Evropian apo dhe në vendet e Ballkanit. Nuk është diskutuar ajo. Nuk është diskutuar. Është provë. Nuk është provë. Komunikimet në vetvete janë marrë. Ajo që është bërë debat me të drejtë, sepse jemi tek shteti ligjor, debat i çështjes debati i çështjes gjyqësore janë çështje të caktuara, ku gjithmonë një palë e cila vendosen në akuzë debatonte dhe ngrinte kundër padin, të themi. Po ky është sistemi i së drejtës, por jo komunikimet në blok. Shqipëria ishte rasti i parë
që shfrytëzoi një rast, dhe këtu kemi sërish të bëjmë me një biznesmen në veri të vendit, i cili kishte të themi kontrollin pothuajse në të gjithë zonën e veriut. Për vite historia për të rikthemi, prandaj thash kjo dosja këtu ndoshta do ketë dhe më shumë kohë për të prokurisë për ta vërtetuar të. Dhe u shfrytëzua pikërisht një akuzë e ngritur ndaj këtij biznesmeni për të qëtet legjitimuar të gjithë komunikimet Sky. Dhe po e ndiqja me vëmendje në qoftë se padia do pranohej apo gjykata kushtetuese do vendoste që komunikimet Sky nuk janë prova apo nuk duhet të merren në konsiderat, atëherë këtu do kishte një problem shumë të madh të sistemit drejtësisë. Megjithatë, të themi prap komunikimet Sky nuk janë prova unike. Po, duhet të shoqërohen me prova të tjera. Kjo është puna e prokurorit. Po pra, është thjesht vetëm një përgjigje dhe kaq. Është një bazë shumë e mirë, por ti duhet një prokuror, po themi, duhet të shtojë dhe prova të tjera, nuk duhet të shtojë vetëm me atë. Po. Është siç po themi dhe me dëshmitë e të penduarve të drejtësisë. Por edhe një vrasje, kur ndodh një vrasje, ti mund ta kesh përgjuar, po ti s'mund të kesh vetëm atë provë. Ti duhet të kesh gjurmë të gishtave, ato gjithë ekspertizën balistike, ato mjekë ligjore, nëse ka gjurmë gishta se edhe në trup, apo tjerë. Pra, komunikimet në Skype bëhet një grup provash. Por ti rrëzosh të në vetë, është sikur të rrëzosh gjithë shka të tërë protokollin e hetimit procedurial. Tani, të lutem, më bëj një countdown ti kjo organizatë kriminale me 52 antarë. Për çfarë krimesh akuzohet? 1, 2, 3, 4, më të rënda të themi. Po, sigurisht më rënda është trafikimi i lëndëve narkotikët. Deri tani nuk dhunë që kërcënohet, por deri tani nuk kam lexuar. Nuk kam lexuar. Atëherë një trafiku drogës. Trafiku i drogës, ndërkombëtari drogës, injektimi këtyre drogave të forta, kokainë, heroinë, dhe pastrimi i parave. Pastrimi i parave. Por ki parasysh jemi vetëm për ndoshta këta nuk akuzohen në Shqipëri. Ne nuk dim se çfarë ka ndodhur në vendet e tjera të Europës, sepse trafiku i lëndëve narkotike nuk është të themi një biznes të cilët arrin ta vetëm ai që është më i zoti në Shqipëri. Është një fushë shumë kriminale, të cilët gjithmonë jenë në sfidat që dikush tjetër do kërkojë të marrë atë territorin tënd. Pra nuk di të them. Mund ma japësh përshkrimin e rrugës që ndjek ky trafik për këtë organizatë? Po rrugët janë klasike. Me ato që kanë qenë. Kush janë vendet klasike? Burimet kryesor gjithmonë janë në vendet e Amerikës Latine. Duhet sigurohen Cilat shtete atje? Cilët shtete. Vazhdojmë tani të themi dhe këtu ti muar më gjen gjithmonë në problematikën e madhe. Janë disa shtete që kanë specifika atje? Specifika. Ja, këtu them unë. Po kush janë? Meksika, Peruja? Jo, nuk kemi Meksika dhe Peruja, nëse kam lexuar unë, nuk janë interesante edhe për Shqipërinë, për shqiptarët. Ka 2-3 personazhe interesantë që kanë ngritur biznese atje, por që këtu në Peru, për shembull, jam çuditur një biznesmen shqiptar u tha me në Peru. Në Peru? Po, në Peru ishte. Dhe pastaj tentoi këtu të hapte disa kazino, por nuk lidhet me trafikun e drogës. Ka një biznesmen tjetër. Tani unë këtu kam më shumë nevojë për ndihmën tënde për të thënë, kush janë shtetet kryesore të Amerikës Latine që vjen dhe të themi. Po në dosje përmendet si quhet? Në iku komplet emri. Po janë disa shtetë në Amerikës Latine, ndoshta e pjesa jugore. Pjesa jugore. Po në Kolumbi kanë arritur? Po. Kanë arritur në Kolumbi. Kemë Kolumbi. Ke shqiptar të vrarë në Kolumbi. Vetëm emra të lutem, sepse në tek emisioni jot kemi dhe shqiptar të vrarë. Që janë pjesë të trafikut drogës. Që janë pjesë të trafikut drogës. Në Kolumbi. Në Kolumbi. Atëherë të themi pak si arritën, më shumë se sa vendet, për mua në analizë është si arritën shqiptarët aty. E vras mendjen, çfarë ka bërë shqiptarët? Gati kështu si Kristofor Kolombi dhe Amerigo Vespucci. Për të shkuar. Atëherë kanë ndryshuar pak, domethënë në 10 vjeçarin e fundit, dhe grupet kriminale që drejtojnë, që prodhojnë lëndën kokainë, kanë ndryshuar, domethënë janë të themi evropianizuar edhe aty. Dhe në qoftë se më përpara ka qenë forma klasike që ti duhet kishe para cash që të blije lëndën narkotike
në vendet e Amerikës së Jugut,